Bashkia e Durrësit ka ndërmarrë një nismë për pastrimin e Bregdetit nga data 17 deri në 23 maj. Njoftimi është bërë nga kryetarin në detyrë e këtij institucioni, Mirjana Sako, e cila e ka cilësuar këtë edhe një mënyrë sensibilizimi për të gjithë për një qytet të pastër. Sipas një kalendari të përcaktuar, do të realizohet pastrimi i të gjithë vijës bregdetare. Ka qenë ndërmarrja shërbimeve komunale plazh që ka filluar këtë aksion ditën e sotme nga ora 8 e këtij mëngjesi. Drejtuesi i kësaj ndërmarrje, Alfred Dhuli, shprehet se me mjete të rënda u shmundsua largimi i lështërikut si dhe mbetjeve urbane. Sot jemi në ditën e aksionit të madh për pastrimin e plazheve. Ne jemi në përfundim të pastrimit të gjithë plazhit. Janë angazhuar rreth 60 forca që punojnë nga ora Dalanit deri ke shkëmbi Kavajës, dhe pjesa që është ke proja Gajit. Është këto punonjësit kanë përgatitur të gjithë terrenin për të bërë evadimin e inerteve dhe të pjesës që nxjerr plazhi. Është angazhuar një armatë e madhe makinash të bashkisë Durrësit, ujësiesit dhe të komunales Durrësit për të evaduar lështerikun. Kjo sasi e madhe lështeriku që vjen si mbas kohës keqe që ka qenë gjithë kjo periudhë, është një sasi që rreth 300 kamiona që ne kemi evaduar dhe tani presim vetëm plugimin. Është pastruar gjithë mbetjet e urbane që ishin dhe inertet nga tërmeti dhe nga pjesa e njerëzve që pastronin ato mbeturina të ishin shtëpi me televizor, me frigorifera, me koltuqe, i kanë nxjerrë jashtë dhe ne dhe ato i kemi evaduar dhe pjesa plazhit dhe pjesa e qendrës urbane që është mbas rrugës dhe është e gatshme për të pritur turist. Ne jemi në përfundim të pastrimit të gjithë plazhit. Është evaduar pjesa më e madhe, 95% e lështërikut, dhe është dhe një pjesë që ngelet po nga ura Teuta dhe deri poshtë. Dhe besoj se pas nesër fillon disinfektimi, plugim disinfektim dhe plazhi është gati për sezonin. Sipas kalendarit të përcaktuar, ditën e sotme është pastruar edhe zona e shkëmbit të Kavajës nga ndërmarrja rruga. Në datën 19 maj do të vijohet me vijën bregdetare të Ishmit. Në 20 në zonat e Katundit të Ri dhe Bisht Kamzës. Në 21 maj do të pastrohet via bregdetare përgjatë Kalas së Ishmit dhe në datën 22 maj do të jenë nxënësit e shkollave të mesme dhe studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu që do të bëhen pjesë e këtij aksioni duke pastruar zonën e Curilave.